Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Aroma e dashur e dikurshme. Aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. Tani, aroma e dashur e dikurshme rikthehet në edicionin e përvjetorit të 25. Lenor, aroma e kujtimeve që zgjat e zgjat. I'm going to go to the next one.